A da që s'duhan dashuri, nuk din se ç'është mirësi, olen e ngrenë në erësi, dhe me mbi ty lëshojnë zuira, se janë mësuar të zvariten, të të helmojnë, pastaj të vdesin, pa prekur trupin të në të ngrohu. Pulse slenatimi dhe bëna i me njësë shruan ka që lopur nga mundimi kërkon nga ty dhe me dy fjallë dhe nda kapet rimi të dua, të dua, të dua o fjallë minore kësaj bote ku përshfëritën nga buste dashuruat që frymë ty të dha shumë të kërkova gjersa gjeta dhe nëse vdes, mos u trishto.